O, Tahir! Kemi ardhur të të shkulli mustachet. Kemi dhe raki për disinfektim. Hajde atë qifë! Mami, të lutë, mos i pri mustache. Ta nëzi e ripin? Ti ke për ti prerë mustachet, më dëgjove pa ja? Shiko sa bukur njërë pa mustache. Me mustache, pa mustache! Prive, se po të vura unë në dorë, kam për ti shkullu me piskatore. Po shkullu e njërë, qa prisni akum? Tahir, deri nesër në mëngjes ke ko për ti prerë vetë. Për ndryshe pastaj, thiri më ndjes mirë, do njës quna të ti presin. Ajde, kuqke! Shpërnda unë njësë në qunën! Tali moj birë me parë të shqipë. Vjeni, vjeni nashë! Nisë më të shqipë! Ore, ke edhër lëk të kësaj, qa ka një? Vjeri, vjeri! Ndizje mërë, ku e qete këtë mund makine mërë? Ta vasë të thuje shkuat! Jepi, mbushe me gaz! Opa, undes! Jepi! Ruju se api kraun! Po, në morë me ndore, o quna. Iqe hurin, opa! Ope, shka qëni. Tahir, amanet, keqen, amanet. Të bëjë vlaj, nuk bëra gjë, Tahir. Mojdo, amanet, lutem, të kësha munëre. Opa, opa, po, erdi, op! Opa! O, si me... O, zvolja, o... O, o... A! Këtu t'jaj! Hete! O, kyqi! O, kërbythja! O, kyqi! O, më pas ka dal, kyqi! Lemur! O, Tahir! Tahir! Lemur! Më lësho, Tahir, amane! O, qap! Lemo kyqi se ma zore, ndjerë vetëm, Tahir, Tahir, qëpe më të kyqi nore, lëmë shore, mërë, bëjërë, bëjërë se në dhëmë kyqi nore, Tahir, bëjërë, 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 b